kemi një pik ku bia sërbe, shërbimet sërbe përmes Milan Radojçiçit tek lista tek lëvizja vetë vendosje përmes Mimoza Kosorit Lilës, ne na kanë imponu agjendën e kuvendit. Dhe ajo që më intereson sot mua është me po se cilat janë projekt ligjet dhe cilat janë politikat që lista sërbe në ndikimin e Milan Radojçiçit, zbashku me lëvizjen vetë vendosje, i kanë miratu nga marsi vitit 2022 deri në tetorin apo nëntorin, marsi vitit 2021 deri në tetorin e vitit 2022. Cilat janë çështet e përbashkëta që këta i kanë shty?